Portali Infermier për Shqipërinë ka sjellë manipulime me pikët e testimit të infermierëve. Pas publikimit të pikëve të grumbulluara në testim, infermierët kanë treguar se procesi nuk është transparent. Publikimi i një liste, fshirja dhe ripublikimi i një liste tjetër me pikë më të ulta për të testuarit, është ajo se çfarë ka sjellë edhe shqetësimin për infermierët. Ditën e parë doli një listë fituesish dhe pas disa orësh u ndryshua lista fituesve, duke nxjerrë të njëjtat persona po me pikë të ulta apo persona të tjerë që nuk figuronin fare në listën e parë, që edhe vetë aplikantët na kanë deklaruar në denoncime që sillin që ata as nuk i kemi parë në dhomat e testimit që kanë bërë. Kreu i shoqatës Elson Jaçaj tregon se infermierët janë të friksuar për të bërë publike shqetësimet e tyre, pasi shumica kanë pasur presione të ndryshme. Pas jemi kontaktuar që ato thonin që po na bëhet një presion shumë i madh, sepse ato thonë do keni prap kohë për të aplikuar, janë problemet që ndodhin në për regjistrime, ato më ndodhin edhe nëse ju do konkuronit live dhe më thonë, dhe është një frikë shumë e madhe tek ata, të cilët e kanë thonë që nëse ne dalim me emër dhe me figurë që kush jemi që po denoncojmë, rrezikojmë që të ngjeni pa punë. Portali i cili është krijuar për punësimin e infermierëve tani më po krijon një kaos mes tyre, duke lënë listë edhe infermierë që kanë më shumë se 2 vite që presin të punësohen. Por Ministria e Shëndetësisë, e pyetur nga Ora News në lidhje me këtë shqetësim, ka mohuar faktin e të pasurit ankesa dhe problematika, duke shtuar se portali po funksionon shumë mirë. Po i njëjti reagim ka qenë edhe nga Kryeministri Rama, i cili në takimin e tij në Gjirokastër e quajti një reformë të suksesshme.